Xhamia Emin Pasha konsiderohet si një nga xhamit më të bukura në Prizren, është ndërtuar në vitin 1839 dhe ndërtuesi i xhamisë është Prizrenosi Emin Pasha, i biri Tahir Pashës. Pikturimi i mureve të brendshme dhe të jashtme të xhamisë janë bërë në stilin barok, ku vërtetohet depërtimi dhe ndikimi i artit evropian gjatë shekullit 19. Motivet janë të natyrës florale, ku dominon ngjyra e kaltër dhe e verë. Në oborrin e xhamisë janë varrezat e vjetra, ku gjendet edhe varri i Emin Pashës, ku tregon se kjo xhami ka vlera historike, artistike, shkencore, po ashtu edhe shoqërore. Mehmet Emin Pasha lindi më 28 mars 1840 dhe vdiq më 23 tetor 1892. Ishte një mjek osman me origjinë hebraike gjermane, naturalist dhe guvernator i provincës egjiptiane, të ekuatorit në Nilin e Sipërm. Perandoria Osmane i dha titullin Pasha në 1886 dhe më pas ai u referua si Emin Pasha. Ai që e përsos namazin e ti, kjo është pije të çdo e mirë dhe virtyt, e ndalon nga çdo e keqe, zemra i lulëzohet me besim, me këtë shijon shijen e besimit dhe ëmbëlsinë e ti, dhe namazi i ti bëhet preje, qetësi, rehati dhe lumturi.